Shumica e antarëve të gjykatës kushtetuese kanë shfrytëzuar klimën tripolare në parlament për t'i dhënë frymarrje mandatit të deputetes Olta Gjatshka, e cila akuzohet nga opozita se po përfiton të mira materiale publike nëpërmjet bizneseve të bashkëshortit të saj, Artan Gaçi në kundërshtim me ligjin themeltar. 6 nga 9 antarët e kushtetuese kanë pranuar kërkesën e 14 deputetëve të opozitës, pjesë e grupit Ali Beaj për të rikthyer çështjen e mandatit të Gjatshkës në parlament. Në këtë mënyrë, gjykata kushtetuese po me shumicë votash i hoqi të drejtën vetes për të shqyrtuar një tjetër kërkesë të atashuar me Sali Berishën që kërkonin shpalljen e pavlefshme të mandatit të Olta Gjatshkës. Për këtë kërkesë të dytë, gjykata kushtetuese vendosi pushimin e gjykimit për shkak se tashmë çështja ishte rikthyer në parlament. Dy vendimet për çështjen Gjatshka janë një dëshmi e radhës se gjykata kushtetuese nuk ka guxim që të mbajë qëndrime kundër kryeministrit Edi Rama për çështje thelbësore. Antarët në paketë Sander Beci dhe Ilir Toska e shohin çështjen në një këndvështrim të ndryshëm. Sipas tyre, ligji i jep të drejtën më së paku një të pestës të deputetëve ose 28 prej tyre që të vënë në lëvizje gjykatën kushtetuese. Polemikat për çështjen Gjatshka nisën në mars të vitit 2022. Opozita parlamentare kërkoi ngritjen e një komisioni hetimor për shpalljen e papajtueshme me kushtetutën të mandatit të deputetes Olta Gjatshka me argumentin se ajo siguronte përfitime financiare personale nga vendimarrje publike. Pas këtij vendimi të parlamentit, në gjykatën kushtetuese dërgohen dy kërkesa nga grupet e deputetëve të opozitës. Të dy kërkesat u pranuan për të kaluar në seancë plenare. Siç u kuptua më vonë, distanca kohore për shqyrtimin paraprak të dy kërkesave nuk ishte aq rastësore. Rënditja e tyre, ku kërkesa e grupit Ali Beaj ishte e para dhe kërkesa e grupit të Berishës e dyta, ishte determinant për rezultatin final. Vendimi i gjykatës kushtetuese dëshmoi se lëvizja e grupit Ali Beaj në fakt i shkoi në favor të Olta Gjatshkës. Historia e mandatit të deputetes dhe ministres së jashtme zgjati një vit. Tashmë me rikthimin në parlament, nuk është as pak çudi që çështja të zvaritet në kohë, deri në përfundim të mandatit të Olta Gjatshkës. Dhe këtu dallohet qartë që edhe nëse nuk ka qenë ky qëllimi i grupit Ali Beaj, faktikisht ata kanë ndikuar në një lloj forme për të zgjatur mandatin e Gjatshkës, ndaj grupi Ali Beajt mund të bënte një lëvizje të zgjuar, nëse realisht kërkonte shkarkimin e Gjatshkës të ndërhiqej nga padia e pjesshme, në të cilën kërkonte rikthimin e rastit në parlament dhe t'i hapte rrugë gjykatës kushtetuese për të shqyrtuar vlefshmërinë e mandatit të deputetes socialiste. Por grupi Ali Beaj qëndroi pa lëkundur në kërkesën e tij dhe arriti fitoren, duke bindur gjykatën kushtetuese që të rikthej rastin për shqyrtim në kuvend. Rezultati, Olta Gjatshka vijoi të shijoj mandatin dhe frytet e biznesit të bashkëshortit, të përfituara në ndryshimet e shkeljes kushtetuese dhe ligjore.